Partia Demokratike e Korçës nëpërmjet një deklarate përshtyp të antares së kryesisë Mirela Qeleshi e ka quajtur një kartolin delirante dhe propagandë të dal boje shkëlqimin e qendrës së qytetit. Shkëlqimi iluziv i qendrës së qytetit, aty ku për Peleshin fillon dhe mbaron Korça, as e fshe, as e mbulon dot, dhe aq më pak ta mohoj mjerimin, poshtërimin dhe përbuzjen ndaj mira familjeve për të cilët çdo ditë është betejë për ekzistencë. Pavarësisht sa gjendje, nga piedestali kusaris, komisari politik, këtë herë në rolin e tellallit të rilindjes Niko Peleshi, reklamoi djallëzisht dritat dhe dekorin e qendrës së Korçës si simbolikën e premtimeve të mbajtura të tutorit të Tiranës, i cili e përdor dhe riciklon sa herë ka nevojë. Paradoksalisht, ideatori dhe ekzekutori i planit për shpërfytyrimin e identitetit dhe historisë së Korçës del dhe flet për parajsin që ka krijuar rilindja, së cilës nuk i gjendet e ngjashmja në glob. Antarja e kryesisë në Partinë Demokratike të Korçës, Mirela Qeleshi, theksoi se Peleshi, përfituesi kryesor i koncensionimit të pasurive publike të Korçës, u përpoq t'u mbush mendjen qytetarëve se shkëlqimi i dritave dhe fasadave e kanë bërë europian qytetin, europianizimin e të cilit ai dhe politikanët e soi të tij kontribuan ta shkatrojnë me vetdije dhe paramendim. Korçarët e dinë se sa europiane janë investimet brutale të rilindjes që nga kulla e turpit tek zyrat e reja të bashkisë, për të cilat nuk u menduat dy herë të përdhosnit tempullin e dijes dhe të Zotit bashk, për të vijuar me gjëmat e tjera që i keni bërë Korçës. Ishte pikërisht ish zëvendës kryeministri Peleshi, ai që firmosi dhe lëboi fort në mbështetje të grupeve okulte për të ndërtuar në Korçtecin përbinçin teknologjik që do të shkatronte në mënyrë të pakthyeshme shëndetin e popullatës, mjedisin dhe perspektivën e çdo sektori tjetër. Ishte Peleshi, ai që nxorri dhunshëm me polici mbi 200 tregtar të pazarit të vitit, ku abuzimi me 120 milion euro për tjetërsimin e tij, ku tërbon po ai sa shpërtimi ujrave të zeza sa po bie një vesh shi. Ndërsa prodhimi fermerëve të Korçës, kalbet fushave dhe mushrumej, se nuk e gjen dot rrugën e tregut, miliona euro subvencione ish ministri dështak i bujqësisë Niko Peleshi i destinoi për tarafin e bashkëajdutëve të tij. Për të vijuar më tej me skandalin kriminal të pesticideve të bujqësisë, për të cilin Niko Peleshi është marrë në hetim nga prokuroria, dhe pikërisht për shkak të kësaj arritje personale, Edi Rama i ka besuar drejtimin e fushatës elektorale të zgjedhjeve të 25 prillit.